Çështja Doshi vazhdon të dërgoj emra të rinj për para prokurorisë. Këtë herë ishte rradha e bashkëshortes së kryeparlamentarit Ilir Meta, Monika Kryemadhi, e cila dha dëshminë e saj për para prokurorëve të krimeve të rënda. Dëshmia e Kryemadhit zgjati rreth 2 orë dhe pas daljes, ajo deklaroi se është e gatshme dhe e hapur të përballet me akuzat e deputetit Tom Doshi. Meqense malësori Tom dhe malësori Sali Berisha merren me gra dhe me fëmijë, isha në prokurori për të dhënë gjithë shpjegimet e mia rreth ngjarjes dhe jam gati të ballafaqohem në prokurori me Tomën dhe shokët e tij për çdo problem që ai ka. Dhe dua t'ju siguroj dhe juve që meqense përmendën gjithë familjarët, gjyqja ime ka vdekur nëse pretendon Toma që mund ta shpëtojë në rastin e tij. Deputeti i LSI-s është thirrur për të dëshmuar pasi mësohet se Tom Doshi e ka përmendur emrin e saj gjatë dëshmisë së tij ditën e premte. Doshi ka pretenduar se Fatjon Skënderi, pjesë e atentatit të planifikuar kundër tij, ka qenë në shtabin e Kryemadhit në zonën e kombinatit.